Hello guys, welcome back in my channel. Today I'm Justin Y review this song Marin Ish and Diona Fiona. I review today this song and I just like my mendimet e mia kur do djali me mësu me fol anglisht, po e di që i kam harru disa fjalë anglisht, po s'ka gjë. Kështu që si që thash edhe në anglisht, po e kuptuat, po s'e kuptuat, s'më intereson. Në fakt duhet t'ju interesoj se për video për bëj. Dhe bëjmë reaction këngën e Marinit, ishi Diona Fionës, këngën e re Albo, këngën që doli dje. E di që kur e ngjova dje, po më pëlqen dhe shumë e thash, pse mos ta ndaj me publikun, me mbështetësit e mi që më mbështesin mua. Edhe kjo që kam këtu në dorë, normal që është pak në temu, me pak fjalë, mau të muje. Edhe thash unë, kam ja 4 a 3 orë që e kam marrë, mos gabofsha, edhe disha që ta bëja unboxing, thash unë s'po e hap, s'po e hap. S'po e hap, derisa ta bëj, ta ndaj me mbështetësit e mi, ta bëj unboxing, që ta shohin edhe ata. Edhe ja, të shohin me bismillah ta hapim. Oh, nice. Dy mikrofona. Karikusi. Shoh mirë. Dhe punoj apo ja? Shoh. Këto dy që mund t'ja vendosësh, mund t'ja ndërë, do të thënë. Shohim më të se mikrofonin. Shohim pak, vendosim këtu. Duket bukur. Ha. Një copë. Që e kam dhe dy copë, që të kem, kur të kem ty ndonjë friends ose dikush që do të dalë në për video të mia, kemi të dy nga një mikrofon. Këto janë ato të kësaj që mund t'ja ndojmë. Ja, t'ja hap, t'ja hap dhe thoja. Oh, s'ka hapë kjo. Leshi do më thënë, po më bukë që është i mikrofon që mund t'ja vendosësh. Mund t'ja heqësh kënd të vendosësh kënd. Unë më pëlqen kjo më shumë se sa kjo koka tjetër. Nëse këto ditë ndër më vonë mas videos. Tani prova jonë ishte për mikrofonin. Dhe shohim, dhe punoj mikrofoni apo jo? Shkojmë të shohim. Oh, nice, nice, nice Temu, nice. Nuk e prisha kaq wow e herë në Temu, këtë si gjë. Të na të lejmë këtë se mos na ngjitën. E fusim një herë telefonit. E fusim mund të sum. Imagjino mos të kem bateri. Ndoshta. Nezë. Nezën të dyja. Tani pak prova. Prova, prova, 1, 2, 3. Ta gjërmi herë tani. Prova, prova, 1, 2, 3. Super! Super mikrofon, super mikrofona. E thoni ju pse bleni mall të muje. E mall të mujës që ja lux fare. Ja pra ky ishte dhe unboxingi, mikrofonat e mi të rinj. Tani u bërë me tërë mikrofona. Ti lejmë këtu ku ishin, ti vendosim pak, prap. Karikusi, këto gjëra të tjera. Edhe t'ja vazhdojmë me review, se ky është kanal për review, vlogje, jo për unboxing. Nëse edhe unboxing do bëj ndonjëherë, se vras menjen shumë për çfarë më bë. Sa e unboxing do bëjmë ndonjëherë. Ja vlen, çfarë të bëjmë? Avash, avash, shkojmë. Shkojmë të gjë me këngën e reactionin më të ri të Marinit. Oh, ta, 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 ta. Tani, let's start it. DJ Bombo Crack man. Hey yo, Wish. Dummy on the beat, so it's a bang. Alo se prituj, kjo nuk o luj. Sa me rri me plum goj, sa e ko nevoj. Tu i kështeti to fërgjuj. E jo ish! Ajo ri me plum, si ishte? Me plum goj? Nice. Let's start it. The start it of Marin, the start it the video is very cool, very nice. Si që thashë në anglisht, starti një këngës ishte vetë, ishte i perl, perl. E jo ish. Buz refuzojmë, hitting up a move, si u logjën furnizojmë. Been about it since a youngin, wrongin, London. Unë mos me pas vi shpejt e marrë tëndën. Bad elegant. Unë mos me arve marr shpejt tëndën. E marr shpejt tëndën. Oj, e merr shpejt. Ha, kur mund t'ja marr shpejt? Mund t'ja marr ndonjë këngëtar, ndonjë femër, domethënë. Mund t'ja marr ndonjë femër, ose ndoshta eksi i dikujt mund t'ja marri ishi. Mu më pëlqen si këngëtar ishi, super. Është vetë nice. Performante, she outside sa her dal prej gjykate. E money She outside sa herë dal për gjykate. Sa herë del për gjykate. Soldiers screw loose, I never lose. Ti thirre kondush, say what I do. Unë s'jom komentus. I never lose, thirre këndush. O, mund t'i bëj diss dikujt, se kujt mund t'i bëj ndoshta. Mos. Unë s'e di se kujt mund t'i ketë bëj, mund t'i bëj diss. S'ma merr menja, se s'jam më shumë me IQ të madhe që të them kap direkte. Jetën e tripin e pundër liku. I kom vipat ma t'mira, buvi ma t'lira. Armë gjuj ma drejt e kom jetën si n'filma. We I kom femrat më të mira, me tha diçka pasaj për armët, tha i kom shok, ta diçka më të mirë, se kuptova mirë, edhe e kom jetën si në filma. Ha. Outside, natën e ditën. No lie, been about it me vite. Diona. Popping a spliffy sativa. Oh, Diona! Se ka gjetë më thënë drejtën Marini, një super hyrje. Si të thash, let's start it with a nice cool video. Possible get it to sita. On fire, baby, come teaser. Been the main bitch, never a pleaser. Baby, tequila, tupi, kirizi. Maybe take it crazy. E Diona është një këngëtare shumë e mirë, sepse është një këngëtare e keqe. Ka bërë bashkëpunime. Unë Dionën e kam jo për të parë me bashkëpunime me Marinin, ka ajo kënga, Pistole, aty e kam jo për të parë. Stili ami dy, ami tri, ty përzi. Wagwan, kurën vi, London, PRC, finally, Kimeni. 'Cause you know I'm from London. When you see me in the end, say Wagwan. You thought you good, thinking that you bagged a bad one. Every time that I leave, you gotta run down, run down. Yeah, you know I'm from London. Where I know from London. Nëse unë s'është, unë në anglisht di me e fol, ose se di me e fol, po nuk është se di me përkthy shumë mirë gjonat. Kaq, këtë e kam ke ngecme. E do më thënë, Diona mund, si të thash, është një këngëtare mas shumë të e mirë, është këngëtare që mund të bëj rap, mund të bëj rap, bën rap, po është më shumë ke kënga dashurisë. Teten që po duhet di që dën dën. Nëse jam mua afru zamër kam kam. Nëse jo me mua atëherë kan kan, kan kan, like. Nisu me afru, zemër me mu, ose me kon kon, kon kon. Oh, ho, ho, nice për Dionës, një 10. Marini, you know. Ej shoki, ti Hyri Bisha, Marini you know, hey Shoki. Din qysh dur smoky. Champion of my league like Rocky. Jo unë nuk foli. Stylish. Ti e din qysh smoky. Ooh, that's cool, bro, that's nice. ring më vete name Jolly. Diamonds on my neck and rolling. Let it pop off anywhere nëse ki problem me shokin. Hands up in the air, ma t'mirë se polici Glockin. Lidhje me Mexican, so it's better nëse s'fol. Ma mirë se me polici Glockin, lidhje me Mexican. Oh, po. E kau e stradën fare. E kau e stradën. Gjysa e shoqnisë janë kërkim prej Interpoli. If I see him, he's done. Gjysma e shoqnisë është kërkim për Interpolin. Oh, po. Mund t'i bëjë ndis dikujt Marini. Are you dumb? Slice his chest up and put him in a trunk. Big time, na ka njoft hanë done. Big driller, halon logje qarkullon. Godzilla, halon logje kiri plot. Kan Ale lagje keri plot edhe bëj shenjën. Ale lagje keri plot. Hu. Kallzu s'marrim na këshilla. Rufa plot ylla. Papin 30 shishe tequila. Po ju s'jeni për këtë sport, o Willy. Po thonë që me kallzu ju s'morin këshilla, si morim këshilla, edhe tha, po ju s'jeni për këtë sport, o Willy. Oh. Kujt mund t'i ketë thënë që kë, kujt mund t'i ketë thënë Marini në këtë këngë? Kujt mund t'i ketë bërë diss, do më thënë? Po ju s'jeni për këtë sport, o Willy. Dhe kush mund t'jetë, kush mund t'jetë? Mund ngeli një pikpyetje shumë e madhe. Mos mund të gjajt në një shumë si diss, mund të ketë gjajt 2-3 raste të këngës, mund të ketë gjajt diss në ishi, disa momente prapë në Marini, në përfundimin videos, e në Diona, mund të, çka mund të rregullonte? S'mund të them që mund të rregullonte diçka më shumë këtë video, se mund të kishte bërë shumë nice, shumë vetë cool, si që thash, edhe du të pak më shumë ritëm, ritëm, themi shumë, po. Unë se komentoj, si jam në i komentu sa që mirë, po them, se si jam i nivelit larta botëror, komentu si nivelit larta botëror. Po, aq se di me komentu, e komentu. Aq se di me dho mendime të mia, di me jap. Edhe mu se më pëlqeu shumë kënga, thash se dëgjova dje kur isha duke u kthyer në Mali Zi, disha të thoja të, do më thënë, disha të thoja që vlogu im të dali nesër, edhe sot të dali ky reaction, kurse video e vlogut dhe dali nesër se vlogu ka shumë punë normale, do editu, do heq ca fytyrat personave, do më thënë do i blloku fytyrat ca persona, do më thënë dhe shifni videon nesër vlogun që isha në Mal të Zi. Kështu që shpresoj duke pëlqyer kjo video dhe shpresoj që nesër të pëlqejë dhe vlogu. Edhe bëni sa më shumë like, subscribe, share, shtypni ikonën e zilës, ose ndash mos e shtypni si të doni. Mendimi juaj është edhe sa më shumë mbështetje duan nga ju që të arri edhe 40 duhen që të shkojmë 200 subscriber. Avash avash dhe arrim shpejt 1000 subscriber, inshallah. Edhe pres si që kam thënë, para se të vi ditëlindja ime, me 27 gusht, para se të vi 27 gushti, unë e du 500 subscriber. Kështu që shihemi edhe bye bye në videon tjetër të radhës, edhe tung tung shqipe.